E assim é sigurista da autostrada, se me dá de morir. Avashdua në bashkëtipsi punën për pandalimin në aksidente rrugore, duke monitoruar aksin 24 orë në të dy krahët e saj, si me radar, ashtu dhe me patrullat lëvizshme. Me qëllim dalim në mjeteve të cilat nuk i binden radarit, ju bëj thirrje gjithë drejtuesve të mjeteve të cilat lëvizin në këtë aks, të bëjnë kujtes në respektimin e rregullat qarkullimit rrugor. Pra, kam dhe kolegun e Kosovës, i cili është një pështetje për drejtuesit e shtetit Kosovës, të cilët ata mund të gjenë edhe një ngrohtësi më të madhe, duke i parë në krahun tonë. Që vinë nga Kosovë, që të respektojnë shehe e komunikacionit, të respektojnë koneksin shqiptare, sepse të njëjtë gjithë të punë që e bëjnë për të mire në tyre, për sigurinë në tyre dhe për mirëqenje në tyre, që të jetë një qarkullim i mirë dhe po pengesa dhe po ndonjë aksident me fatalitet apo me pasoja më të rënda. Aksi rrugor Milat Mërend, pjesa e autostradës në rrugën e Kombit, monitorohet nga dy patrulla që janë me radar, dhe ato mjete që nuk arrin të ndalohen nga patrulla në pjesën fundore, i presim këtu për të marrë masën dhe tyre. Bashkëpunimi i mirë është me policinë shqiptare edhe një bëhe kosovorëve ato tjerat shërbimin edhe me kalzullë për kontrëvojtës e sisa tjerë.